Po, po, këtë drejt. Fitë fika unë të, jo. Si të duk? Prime, si të duk? Isha dhe si shë aty Fatjon, sepse kam pak temperaturë. Po, edhe si shë në mood, farë. Por, i zjarët, po. Po, e vërtet. Unë shikoj edhe situatë, në gjitha vajtë edhe kishte, ishte shumë, kishte shumë situatë. Tash më, le themi, janë të qarta, pak e shumë. Kryuën ato. Grupet, ose shmimi grupet. Shpit. Shëri të rovat e mija, të e zezësh? Give all her kisses. Prap kërë e beli. Madama... E kam i qikësutë, se shkëmë të reja. Si që në takon? Tu? Këmë zë, Omeri, më mbaj që të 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 Shko unë, mu e të mimbaj duar, së nga njerë bëjë në një këshu... Palema se kërën të të kapër, kërsa ata e në një të shumë të keshë. Do shpëtojmë, thua? A i bëva vogë. Pa në deri shumë. Nuk e se del nga vete, a këto nabje? Jo, më rohën e veqë. Më me dhonë një pak në atë qikë tamë, që zdanë këtë i vetës. Nuk dhe nga vete, e ka në qikë. Jo, ma asë njerë, jo për ata, po për kërë kënë bërë. Unë banjofë natyrën. Kjo është natyra e emë. Në sportivitet gjërat. Edhe i marë shumë, pa i mderit e vlerësaj. Edhe i marë me sportivitet edhe... Pa i... Më shmalu ish me kjerën, a i në që shëtojnë, a në ajbis. A, ty më adorëm. Unë do të bëjtë të luftosh për atë puthjen deri në ditën e fundi. Kur t'i ikësh, do të tajaf atë që t'a bea. A ke më madhonë? Po, direkt, ta kesh këshu paketo. Unë me ndaj ajtë që ndë njerë gjanat nuk duhet me i shprej në fjallin e parë. E se vërtet, ba. Kjo vle për gjithë. Me i thonë, se edhe unë edhe se cili bëse po, gabojmë, okej. Po nuk do me thonë që veç edhe ne i gabojmë, po do të qenë edhe kujdes edhe për një njës të qka qanë mendimi e dhojnë, adhe din. Do të me pasë shumë parasyrë se mundet me t'inglu shumë keqë, që do mos për vendin ku ju më rritë une, për qytetin të temë, qëllin une e kum kalu jetën edhe e kaluj pjesën tjetër tjetës, dhe kom familjartë e më rëndësishme është që e kom rrethin edhe shëshlin të temë, edhe për një diqka të gabume qëllin t'i e thu, mundet me deviju mua beti, jo në vendin e duna, bedin. Fikse se vazhë të duonë, se vërtet.